Në mbarvendin, maturantët kanë përmbyllur një cikël të plot studimesh për të filluar një etapë të re të jetës së tyre. Një vit i vështirë mësimor, i cili nuk i ka penguar nxënësit e shkollës mesme të përgjithshme Naim Frashëri, të marrin pjesë në Olimpiada dhe të fitojnë edhe në rang kombëtar. Brunilda Shau, mësuese lëndës së matematikës prej vitesh pranë këtij gjimnazi, tregon se pavarësisht vështirësive, bashkëpunimi me nxënësit nuk ka munguar, duke sjell edhe çmimet për kaca. Këtë vit duke pasur parasysh edhe situatën në të cilën gjendemi, situatë pandemike, është punuar me këta nxënës, sidomos me nxënësit që na përfaqësoi dhe në fazën kombëtare, edhe online, edhe fizikisht, nuk ka munguar kur iniciativa si nga ana e mësuesve e shkollës për të ndihmuar, por edhe e nxënësit. Dhe na vjen shumë mirë që gjithë kjo punë u shpërblye me fitoren e në vendit të tretë në Olimpiadën kombëtare të matematikës. Vetë nxënësit fitues e cilësojnë sfidues këtë vit mësimor, ndërsa pjesëmarrja në Olimpiadë një sfidë sipër sfidës. Shpërblimi një pune disa vjeçare, thon ata, ndërsa nuk e fshehin dëshirën për të kryer studimet e larta jashtë vendit. Ishte një sfidë sipër sfidës për të gjithë ata që kanë futur, janë futur në çfarëdo lloj olimpiade dhe kanë dalë ose jo fitues, ajo qoftë edhe arritja në fazën e dytë, ka qenë një sfidë sipër sfidës, për arsye sepse duhet përveç se duhet përsërisnim shumë mirë për këtë një shikim dhe njëherë të çdo lloj njohurive, që nga viti i parë deri në vitin e tretë, duke marrë dhe gjëra ekstra, duke marrë dhe gjëra që ishin komplet komplikuara, duhet ta kishim bërë këtë në rehatinë e shtëpis, nëse mund ta thuash kështu, pasi ishim në mësimin alternuar. Për mua personalisht, unë ndjeva shumë i gëzuar kur mora vesh që isha fitues, sepse kam ndjerë sikur po të isha për shembull në shkollë, mund të kisha arritur ndoshta vende shumë më të larta se sa vendi që dola përkatësisht, por jam i kënaqur që gjithsesi dola fitues. Për momentin e shikoj 6 vitin e parë të mjekësisë në Tiranë, pastaj për pjesën e specializimit ndoshta mund të iki dhe jashtë. Ka qenë diçka e vështirë, po puna ndër vite ka kontribuar që unë që pa dhe shafitu e së vitë e vitin e kaluar, nuk me ndoj që është diçka e pa mundur, momenti që punon, është diçka që arrihet, dhe me pun, nuk ka pandemia, po farkisin e tërori që të pengon të arrish ato që do. Në fakt, unë vetën time do kisha shumë dëshirë të shikoja në Shqipëri, por edhe vende jashtë janë zhvilluara, unë do vazhdoj studimet për A-level në Angli, kam fituar bursë 50% dhe do vazhdoj studimet atje për A-level. Për mua është e para krenari dhe mendoj se gjithë mundi që kam bërë për 3 ose 4 vite, sepse kjo nuk është diçka që unë e fitova para një jave, u shpërblye dhe jam shumë i kënaqur për këtë. Studimet më tej? Studimet më tej, në një degë që normalisht për mua është lidhur me matematikën, po ose këtu ose të dhe nuk e di. Si e shikon vetëm, këtu apo jashtë vendit mbrazi disa vite? Jashtë vendit e shikon. Po pse? Po e para, mendoj se mundësit janë më të mira dhe unë i kam ato mundësi për të studuar jashtë edhe për të punuar. Edhe ndoshta këtu dhe ndryshojmë pak gjëra që të më bëjnë që të punoj këtu. Është kënaqësi kur puna disa vjeçare shpërblet, shton mësuesja biologjisë Brunilda Kadonasi. Është kënaqësi kur puna disa vjeçare shpërblet, përpos situatës të vështirë që kemi kaluar këtë vit, nxënës që punojnë, na japin satisfaksion dhe na nderojnë duke çuar lart e mlart shkollën Naim Frashëri. Ndërsa mësuesja përkushtuar e lëndës së fizikës Jorgjeta Basho shpreh se shkolla Naim Frashëri, ku ajo prej shumë vitesh jep mësim, nuk është e re parë që vlerësohet ndër më të mirat në vend. Tashmë kjo është kthyer në një traditë për mësuesit dhe nxënësit që ndër vite e kanë shndruar atë në një gjimnaz elitar. Nuk është viti i parë që gjimnazi Naim Frashëri nxjerr fitues në Olimpiadën në fazë kombëtare, në fizikë dhe në lëndë të tjera. Ky vit ka qenë një vit i vështirë për shkak të pandemisë. Por fal platformave bashkëore që kemi përdorur, ne kanë bërë më të lehtë rrugën për transmetimin e informacionit drejt nxënësit. Fal punës që kanë bërë mësuesët e mrekullueshëm të shkollës tonë. Një punë të palodhur, me shumë përkushtim, dhe fal punës të nxënësve, me këmbgulje, me vullnet, arritëm ta finalizonim, domethënë me sukses. Puna u shpërblye.